Si e ndoqët ju ngjarjen me zotin Cakaj? Sinqerisht, unë nuk e kam njohur atë djalë dhe kur filloi që u bë elementi medias, më desh që të shikoja, të klikoja, të kërkoja për CV-n e tij. Madje nuk e kam ditur që është dhe zëvendës ministri jashtëm. Megjithëse, asnjëherë nuk është postuar nga vëmendja politika jashtëm, edhe gjatë kësaj periudhe që unë kam qenë shumë aktive në jetën publike. Mendoni që do... Dhe nuk e dija që ishte zëvendës ministër, nuk e dija që është krye negociator, dhe për mua ai nuk duhet të as krye negociator, sepse në fakt nga përvoja pozitive e shteteve si Kroacia për shembull, në kryet të grupit negociator për integrimin në Bashkimin Evropian, përgjithsisht janë ekspertë që e kanë ndjekur procesin e integrimit, i cili i tejkalon mandatet të qeverive të caktuara, sepse nuk është një akt, është një proces. Madje në Kroaci krye negociatori, edhe kur u ndruan qeverit, ai mbeti si krye negociator. Kështu që unë nuk e di se si përtej faktit që ai mund të jetë i lexuar, mund të jetë një djalë, nuk marr përsipër të bëj asnjë koment, nuk e di sa në thellësi dhe në elementet caktuara dhe në detaje, një procesin ton dhe rrugëtimin ton në agendën tonë europiane. Dhe po një... t'isha ministre në vënd të Bushatit, në basë unë nuk do të pranoja. Që ajtë ishe një krye negociator për procesin e integrimit. Pra lihet në dorë të një personazhi që nuk e kanë ndjekur këtë proces, një ndërmarje ka që fuqishme sa që është integrimin në Bashkimin Evropian. Analiza juaj është vështirësuar duke pasur parasysh që ai ishte nga Kosova, në këtë rast duhet i kërkojmë një falje Kosovës, si më thënë teknikisht do të duhet të kërkojmë. Dhe për mua ajo inflacioni i fjalës turp, dihet që turp është një nocion shumë subjektiv. Çfarë është turp për ty mund mos jetë për mua. Dhe ishte shumë e egzageruar, por në fakt ka një inflacion të kësaj fjale. Madje ndonjëherë në kur unë isha në strukturat e partisë, isha kundra përdorimit të fjalës turp edhe në fjalorin politik. Kështu që ajo që e tepërt dhe në fakt, ky djalë nuk ka asnjë mandat për fajësimi. Pra, nuk ka se si. Ju e dini se si kishte emrin ai? Genti. Okej, se ai tre herë u përcaktua si ky djalë. Mua më vjen keq sepse mund të jetë një diplomat shumë i mirë, por në fakt ka menduar dhe këtë gjën tjetër Adi. Kur është kaq i mirë, kaq i zoti, pse nuk ban Kosova? Pse nuk ja çojnë Kosovën, se ata kanë më shumë nevojë për këto kapacitete sesa Shqipëria. Ju personalisht si e keni pasur raportin personal dhe institucional me Ditmir Bushatin? Mund të konsiderohet Ditmir Bushati një ministër i mirë? Ditmir Bushati mund të konsiderohet një ministër i mirë, por si të gjithë ministrat që punojnë me përkushtim, ka dhe ai problemet e veta, të cilat për shembull unë asnjëherë nuk e fal, ligjin për shërbimin e jashtëm, që sigurisht Ditmiri e ka bërë në ndikimin e kryeministrit, por një ministër është aty edhe të kundërshtojë në ndonjë rast kryeministrin. Se nëse ti do të thuash gjithmonë po, atëherë gabimet që bën kryeministri, pjesërisht do të jenë dhe të tuat. Mendoni, kshu do ta gjykoja. Ndoshta nisem nga karakteri duke pasur parasysh nga ajo që un kam bërë. Por ligji për shembull e ka dëmtuar diplomacinë në mënyrë ndoshta të pariparushme. Duke hequr barazhin që ishte 80% në favor të shërbimit diplomatik dhe 20% çdo qeveri e kishte mundësinë për që të sillte nga fushat të tjera për të sillte sidomos për vendet që janë të përcaktuara si vende me marrëdhënie strategjike, kjo i lejonte, por aman, gjithmonë favori duhet ishte për trupin diplomatik. Ju personalisht. Por ne nuk e krijojmë dot klasën e diplomatëve të rinj, se flitet shumë për të rinj, por më shumë ka spekulim. Atëherë si do t'i krijosh nëse ti ke hequr çdo barazh dhe hipotetikisht, ministri dhe kryeministri mund të vënë cili ndonë në shërbimin diplomatik. Pa patur përvoj dhe pa... Mund të, mendoni që akuza që i është bërë shërbimi diplomatik të Shqipërisë vitet e fundit për një lloj diletantizmi dhe një shprishje e sjelljes proceduriale diplomatike që ka qenë ndërtuar. Ne jemi një shtet 100 vjeçar, kemi pas ministrat jashtëm, e zëvëndës ministrat jashtëm që kanë qenë burat kulturuar edhe me peshë, edhe në kod komunizmit. Nestinase e të tjerë, zoti Muhamet Kaplani pa dyshim.
e të tjerë kanë qenë me pesh individuale. Edhe marrëdhënia me të tretët nuk ka qenë kazuale, relativisht e pa definuar shpeshherë me gabime për të cilat edhe nuk kosë edhe të sistemit. Por mund të ketë ndodhur kështu gjatë kësaj periudhe që un besoj që është bërë një dëmtim i madh sepse në fakt këto çedime filluan që në kohën e qeverisë Berisha. Por dhe atëherë, po të shikosh statistikat, u realizua si thuash deri në 55%. Pra prap u ruajt një lloj frike ndaj ligjit. Ju mendoni që tani ky numër është shprishur plotësisht? Unë nuk jam në gjendje të jap statistika, por fakti që ti e ke hequr këtë barazh hipotetikisht, ti i ke lënë rrugë të hapur abuzivizmit, kështu që çdo ministër mund të abuzojë. Ditmir Bushati mbase nuk ka abuzuar, si jam në gjendje ta them këtë, por fakti që është pranuar një ligj i tillë, atëherë un kam bërë një luftë të jashtëzakonshme edhe politike, dhe në komisionin e jashtëm kemi ftuar specialistët dhe në fakt të gjithë ishin me mendimin e komisionit. Grupimi i ambasadorëve e këshilloi kryeministrin Rama që të mos këmbgulte në dekretimin e zotit Cakaj, ta shikte me vëmendje. Kryeministri, për hir të vërtetës, e trajtoi grupimin me qesëndi. Në këtë grupim bëni pjesë, në mos gaboj, edhe ju, dhe ministra, ish ministrat e jashtëm, si e morën ata këtë hedhje batute? Unë nuk e di se kam komunikuar me ta, por mua më duket që ndoshta edhe nuk ishte edhe njohuri për këtë gjë. Sepse në fakt ishte pikërisht mbledhja që ne kishim të ftuar edhe ambasadorin aktual të Bashkimit Evropian, me cilin kemi diskutuar për procesin e integrimit, që një drekpune mjaft frutëdhënëse, si kurse u shpreh dhe vetë ambasadori, dhe mbas largimit ambasadorit, neve menduam që të dalim me një deklaratë. Dhe unë besoj që deklarata ishte ekuilibruar, nuk është vetëm deklarata e Këshillit të Ambasadorëve, por po të vjetre edhe në shtyp janë analistë që kanë ndjekur çështjet e politikës jashtme dhe të diplomacisë, janë ish ambasadorë si për shembull Zef Mazi dhe me të vërtetë me dashamirësi kanë dhënë edhe rrugës se si mund zgjidhesh kjo gjë. Unë nuk e kuptoj këmbgulljen deri në fund dhe sot kemi edhe lajmin tjetër. Meqëra fjalat dashur pa dashur, unë do t'ja u pyes patjetër. Kjo pyetja ime në fakt motorizon me një pyetje paralele që ka gjithmonë të bëjë me ju. Po. Ju duket by default ky vendimi i kryeministrit për të vendosur veten në pozicionin e ministrit jashtëm, meqense nuk u bë i mundur që të dekretojë njeriu i zgjedhur prej tij, ju duket ciprajist dhe i pranueshëm, ka rreziqe aty brenda të ndonjë lapsusi të mos llogaritur, apo kjo e forcon përfundimisht pozicionin e ministrit jashtëm, duke ditur që edhe atëherë gjithmonë ylli diplomatik i Shqipërisë ka qenë kryeministri. Në vitet kur u vu në kryet Partisë Socialiste, jo vetëm që nuk kishte njohuri për politikën e jashtme, por edhe nuk e përfillte. Kur u bë kryeministër, e kam ndjekur me kënaqësi që filloi të fliste për politikën e jashtme. Se sa serioz është me partnerët, se sa i pranueshëm është sidomos në vitet e fundit. Kjo tregohet edhe në vizitat e nivelit lartë. Ne s'kemi vizitat nivelit lartë, flas për vizita zyrtare, jo vizita pune, sepse ka një diferencë shumë madhe midis vizitave zyrtare dhe vizitave punës. Shqipërinë nuk e kanë vizituar kryeministrat vendeve, qofshin ata të Bashkimit Evropian, as kryeministri i Shqipërisë nuk ka bërë vizita zyrtare në vendet që ne i konsiderojmë edhe partner strategjik, por edhe në vendet që kanë një pesh në Bashkimin Evropian. Flas gjithmonë për vizita zyrtare, të planifikuara me një protokoll, ashtu si kurse njëhet në diplomaci të vizitave zyrtare. Besoj që kjo që ka ndodhur sot është një artific për të këmbgulur në opsionin e vetë. Sepse fakti që e thekson që do t'je ministri jashtëm de jure, do thot që de facto do t'je zvëndës ministri. Dhe aty ka dhe dy zvëndës ministrat të tjerë, po me sa duket kjo do të bëjë rolin e ministrit, përsëri i njëjti individ. Ajo që mua më ka befasuar është që pse kryeministri duhet të bëj gjitha të luftë me një gjuhë të papranueshme institucionale për të këmbgulur deri në fund fare për këtë emër. Nuk e di se ka bërë këtë as për të dalë në krah të bashkëpunëtorëve të tij, të bashkëudhëtarëve të tij në rrugtimin e tij politik. Nuk e ka bërë këtë as kur na kanë sulmuar, kur kemi qenë, unë vetë jam një nga target, kam qenë vazhdimisht e opozitës, se me sa duket
lufta politike kështu e ka në Shqipëri. Dhe kjo më befason, si ka mundësi që të krijohet gjithë ky problem kaq serioz me presidentin e Republikës, po qoftë edhe një përplasje institucionale. Ndiqja me vëmendje kryeministrin e Maqedonisë atje. Mua më duket një normalitet atje, me gjithë vështirësitë e tmerrshme për ta penguar ndryshimin e emrit, ky kryeministër me atë modestinë e vet, shumë humble, pa, shumë i përulur. Ai arriti të garantonte 81 votat, duke arritur dhe kompromise me ndonjë parti që kishte nevojë për të bërë një kompromis dhe ka menduar për vendin. Ka shumë mundësi që Maqedonia t'ia kalojë Shqipërisë në hapjen e negociatave, sepse natyrisht që Maqedonia do të shpërblehet për këtë që ka bërë. Dhe këtu është serioziteti i klasës politike, sigurisht dhe i shqiptarëve, që janë për të përshëndetur, sepse ata e duan vendin e tyre të integruar në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Zonja Dade, e keni menduar ju në të 10-ën e sekondës? Ndërsa kryeministri ynë në mënyrë të veçantë kohët e fundit vetëm ha probleme, dhe kjo nuk është bukur. Të kthehemi te ministri jashtëm. Në momentin që largohet Ditmir Bushati, madje ka nisur edhe procedurat që Shqipëria ka marrë presidencën e radhës të OSBE-s. Në fakt kemi hyrë në trojkë tashmë dhe ne duhet jemi pjesë me të tre ministrat të Slovakisë, që është Lajçak, dihet një personalitet mjaft i njohur, me të Italisë që la presidencën dhe Shqipëria që merr 2020-ën. Ne mungojmë në këtë. Mendoj që tani kjo zgjidhet meqense kryeministri do mund ta kryejë rolin e vet, të paktën në dukje si ministri jashtëm. Nuk e di si një parlamentare që kam qenë asamblen parlamentare të OSBE-s prej 14 vjetësh, madje atje kam pasur dhe një detyrë të rëndësishme, kam drejtuar grupin për Moldavinë. E njoh OSBE-n dhe jam e shqetësuar sepse vendet që marrin presidencën e OSBE-s, pra që kanë chairmanshipin, është një sfidë e jashtëzakonshme dhe për vende që i kanë kapacitetet, madje jo vetëm kapacitetet njerëzore, por edhe kapacitetet financiare. Juve ju shkoi në mendje qoftë edhe në 1/10 në sekondës që mund të ishit zgjedhur, mund të ishit caktuar në pozicionin e ministres së jashtme, si më thënë, një njerëz që e ka bërë, që e ka patur pozicionin. Ka një shtys të brendshme për të menduar që ajo mund të ndodhi prapë? Kjo nuk më shkoi në mendje sepse në fakt un jam jashtë strukturave politike tashmë. Ma dje jam jashtë dhe strukturave të partisë. Jeni jashtë si një vendim, me një vendim personal, apo jeni jashtë për shkak të rethanave dhe të le të themi situatave? Unë jam jashtë për arsye juve ndoshta e keni ndjekur një mbledhje të asamblesë që unë kam refuzuar të jem pjesë e kryesisë, për arsye se kryesia është thjesht një fasadë. Pra është fasada e kryetarit të partisë dhe tashmë dhe kryeministrit për të marrë vendime. Pra nuk ka qenë kështu me kryeministrat të tjerë? Absolutisht nuk ka qenë kështu. Madje edhe kur bëhesh e kabinetet, patjetër që duhet mblidhesh e kryesia dhe të merresh një mendim. Deri tek zëvendës ministrat mblidheshim dhe rrieshin mendimet me tre kandidatura, cili nga këta do të ishte më i përshtatshëm për zëvendës ministër. Domethënë ju zonja ata dhe më thoni mua që ju nuk jeni pjesë e rilindjes. Jo, nuk jam e rilindjes, nuk jam, po tashmë nuk jam as në strukturat e Partisë Socialiste. Dhe ju mendoni që partia që unë hyte themelusit, pavarësisht që unë s'kam qenë as një ditë në Partinë e Punës, por atë ditë që është krijuar Partia Socialiste, duke qenë që u vu në krye të saj edhe Fatosano, që për kohën ishte vërtet një intelektual liberal i formuar, me njohuri të thella në ekonominë e tregut, natyrisht që brezi ynë, apo jo, dhe menduam që të bënim diçka për Shqipërinë, sepse angazhimi im në politik s'ka të bëjë që unë kam qenë angazhuar vetëm për Partinë Socialiste. Madje angazhimi im edhe qytetar ka qenë për vendin dhe i thon 27 vjet. Dhe pastaj në mënyrë arbitrare të thret kryetari i partisë dhe thotë që unë ty nuk të dua më këtu, po të dua atje. Do me thonë më do aje atje, jo vëndi. Jo vëndi ka nevoj për mua, po ka nevoj kryeministri për mua.